Në mbyllje të mandatit qeverisës, kabineti qeveritari, kryesuar nga Sali Berisha, do t'i dërgoj në parlament mazhorancës së re të majt, projekt ligjin me ndryshime në ligjin për taksën mbi vlerën e shtuar. Duke e vlerësuar një ligj shumë të rëndësishëm, kryeministri Berisha tha se i mbetet parlamentit të përcaktoj qëndrimin për këtë ligj, por siguroi se është hartuar me ekspertët më të mirë të kësaj çështje. I takon parlamentit dhe shumicës që vjen. Por ligji ka shkallën më të lartë të ekspertizës, e vetmja gjë është zoti Aldeda që duhet të gjitha vendimet e marra për përjashtimet e makinerive për prodhim, përjashtimet e të gjitha llojet e materialeve që përdoren për prodhim nga TVSH-ja duhet të pasqyrohen para se ky të shkojë në parlament. Pastaj shumica ardhshme mund të bëjë, por ne do ta çojmë në përputhje të plotë me qëndrimet që kemi mbajtur. Po ashtu, shefi i qeverisë paralajmëroi se Partia Demokratike në opozitë do të kundërshtojë në parlament programin e majt për universitetet. Platforma e cila synon rikthimin tek praktikat e vjetra të pranive universitare, por platformë të cilën ne do ta kundërshtojmë me të gjitha mjetet demokratike e ligjore, ne do bëjmë gjithçka që tritë shqiptarë të kenë të drejtë të ulë në të bangot e universiteteve. Kryeministri gjithashtu njoftoi një tjetër vendim të rëndësishëm të qeverisë, që është shpronësimi i pronarve për investimin që do të kryhet në energjetik, në kaskadën e Devollit dhe zona të tjera. Është vendimi për shpronësimet. Për interes publik të pronarëve të pasurive të paluajshme, pronë private që preken nga ndërtimi i linjave 110 dhe 220 kV që lidhin kaskadën e Devollit me sistemin e transmetimit të Republikës së Shqipërisë. Në fund, kryeministri Berisha uroi për festën e Bajramit të gjithë besimtarët musliman.